Mirëmrama, mirëmrama teleshikues të nderuar, ja fillojmë me programin tonë Marketing Politik. Këtu në studio e kemi kryetarin e Partisë Demokratike të Filozofëve. Dhe meqenëse është ky këtu në programin tonë, ne do të u informojmë se çfarë me çfarë pune merret kjo parti. Së shpejti pra një të fillojmë me pyetje. Au, gjimënjë, gjimënjë, Gjeneta, Lautri, gjimënjë, gjimënjë. Po ti nuk di. Po ti gjimënjë. Ne, partia jonë, si ishte. Së shpejti do të keni do të kemi zgjedhje parlamentare, ju si parti e filozofëve grek, jo grek, e filozofëve me çfarë programi do të paraqiteni para elaboratit? Kjo është një nevojë e popullit, të cilët populli e ka Shumë bukur, shumë bukur, bravo, bravo. E ka kërkuar me kohë që një parti si partia jonë të ekzistojë. Bravo, shumë bukur. Megjithatë jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzueshëm në cilësinë e partisë sonë e cila punon me seriozitet, me seriozitet punon dhe kjo ka qenë një dobësi, jo dobësia jonë, dobësi e partive tjera që s'e kanë parë të dobishme të rrugës që në të vërtetë duhet të ndihmohet të rrugës. Aga baba mos i nxjerr për jashtë? Aga baba. Pa që i bëjtë, pa që bëjtë të callë. Po të këshikat mi kanë thënë. Këshikat. Ka shkru për dasë. Pa ma ma pa po mi nëse po ma ma që janë të fushnjore, e ne bëjmë callë të të knaqë. Au, be aga baba, ne unë i ikin darsmë, e ne u marujnë callën. Po të shatë në për dasmë të marujnë callë. Pa aga baba, ne unë edhe mu marujnë. Ora se na com'è che fuci in me. No, aga baba, ma ero. Na com'è? Ma ero aga baba. Ja po ma Ja kafe, ja çaj të so, kec. Gjithu. Ti ma çat televizia jeste ko. Pika të shkurtra kështu, t'ua sqaroj ma konkretisht. Lo stai baba, lo sei me, lo sei hieshëm, lo sei hieshëm. Kukëll. Po, dhe sa vende mendoni do të siguroni në parlament? Po janë 140. 140 vende. A janë shumë apo? I, aga baba. Po, no, se. Kafe. Kafe, mi nëse kafe, kafe, nëse kafe. Oh, Ka çaj? Kafe, kafe, nëse kafe. Faleminderit shumë. Fal aga baba se callë. Oh. Po pse s'bën për veti kafe, oj nëse? Hajde aga baba, mas ne, mas ne kafe. E po ma, oh, Hajde, se po me gjalin, kë? Taj desh. Hajde aga baba. Taj desh. Hajde bëjna pak muhabet aga baba. O farë muhabeti mi nëse rej më ka një krejki kafe atë muhabetin. Dini muhabetin taj? Gjithë kanë bërë të kafje. Gjithë kanë bërë? Me mua ka sën shtajnë në pedis, unë i di kitë gjoja. Ndër trau, mbaj trau, ndër unë, mbaj unë kitë i di. Ato ka kasën me mua dhe në shtajnë të së ndejnë dhe nisi. E në gji muhabeti po e ty? Gji muhabeti? Po. Moj nëse. Aga baba që do pëjsh? Ta bëush e bëush dhe nisi, bëush i bëush. Gjithë dush, të Qeshki që ka në callë me fogët. E, a be aga baba tjetër gjithë zollësh. Raj më fogët. A o be aga S'ka që s'te ju. A gjithë duhet politika taj. Pa në ndohet politika, mu pa politikë se roj. A be aga baba, ti burë qak, e ne me politikë merresh. Po që të saje politikën e ka. Këtë që e di, e në brenda e në përjashtë politikën. S'ka. Jo, qëto ministra, qëto gjehin që dali, qëto deputetët. Po kush e para? Ata bon vajke unë në kostin, thoj se gjithë bëhet si duhet, gjithë duhet farë ligji. Ku vihen, që vihen, si vihen, që vihen, në cila vihen. Au aga baba. Pa normal, no, rejna se, Po kush e pa hajri baba, aga baba politikës? Kush e pa hajrin? E. Kështë që janë do kitë firmali, kitë të shkasha, kitë të shkasha, pari e madhe, politiqare, rejna shtum. Që ja bo politika, qëllimi një partijë, me qëllimi firmë. E isto, sa që unë s'kom pas, s'kom pas vakët, s'kom dhe në gurbetën, ose s'kom pas vakët, këto të mirë, në shtaj shoh që kua pari e madhe, rejna ose, rejna ose. Hes gjallë ka një problem, hes, hes, vini të nuk që ka problem, hes, hes, drejto gjallë, drejto gjallë, se Po, veç një moment, një moment. Veç një moment, një moment. Vetëm informata më të hollësishme mund të paraqiten në xhiro llogarin tonë të bankës. Veç një moment, një moment. Konto bankës. Po, po për informata më të, veç një moment. Veç kjo është, jo, po. Të Kantonal Bank Lucern. Ja, ajde moment, bit. Ja. Kantonal Bank, le të paraqiten në xhiro llogarin tonë në numrin. Drejtoje gjallë. Hua këto më. E, që shta? Qëllova, qëllova, qëllova. La djali e që babës. A nush. Qëllova, qëllova me nase. E në nona e ka, auton e ka. Pa që shki? Më të mëri me ha. E shki ma zrejtën, ma, ma, ma zrejtën që binjon kur e shoh. E me mua e ka. Qëllova sa e shesh. Sa e shesh. Qëllova me nase. Po, po. Që ka shku mindja. Ha, ka baba, gjithë. Jam të e qëllova. Ndaj, qëllova, qëllova. Qëllova, qëllova me, qëllova me. Di, gji. Unë si jam të e qëllova, këshau, jam i politiqar. Gjia ka baba? Politiqar. Politiqar. Po, të më gjaj mu, pila hala ma shumë se unë, se këtë që në shkollë. Jo, aga baba. Po, po, unë jam Unë e politiqar, kam këngëtar, këngëtar, këngëtar dhe bëgjalin. Ma të të Këtë dhe e bëjmë ne politiqar. Ne, ne, Po ka qëllo? shansa baba, aga baba, nuk du, nuk du, nuk du gjalin të bëj. Pa lini të heqin në të, lini të heqin në të qëllua, qëllua, Oh, po qëllua, aga qëllua. baba. Ko kësa i isha më gjali jem. Pa normal, ne i heqin në politiqar, është e faca kur e dale, se e di zgjedhjet kur dalen, a si disa që dale që si orë filma, qëllua ki, e ne i heqin Bash për këngëtar, aga baba. Eh, me politik, mora të se, a e dish pse? Unë sot jam të heqëlla, ti ka shenjat për politiqar. Unë e qëlloj gjali jem sa për këngëtar. O e nëse, në, në shenja, shenja qëllua, qëllo, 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 arren tut, Tut. arren tut, qëllo, telefon, Po, aga baba. qëllo, qëllo, plus, dhe njerë qishën në qëllo neve. Lo oshtaj, ti o haris për politiqar, e në tutraj, e në, e në plus qishën me ne.